Lezhë ka qelur sezonin e ri turistik në një aktivitet të larmishëm ku të pranishëm ishin të ftuar nga vendi, Kosova, Maqedonia e Veriut e tjerë, u prezantuan pasuritë natyrore që janë kthyer tashmë në destinacionin e përvitshëm për qindra mijëra turist. Kryebashkiaku i Lezhës Pierre Ndreu tha se tashmë Via Bregdetare e Lezhës është gati për të pritur pushuesit e shumtë. Sipas tij, ky sezon do të jetë një sukses për Lezhën. Ndreu ndal edhe tek panajiri që shoqëronte aktivitetin e qeljes së sezonit, duke cilësuar Lezhën si mbretëreshën e gastronomisë. Lezhëa e ka turizmin të shëjtë, sepse është një ndër shtyllat më të forta të ekonomisë tërgjane, e themi pa frikë se është gjeneratori i ekonomisë tërgjane, dhe ne jemi munduar t'i kushtojmë vëmendje të posaçme. Lezhëa sot është një atrakcion i jashtëzakonshëm turistik, një kombinim natyror që është i papërsërishëm, ku fillojmë me 30 km drejt me 4 zona të jashtëzakonshme, me zonën e Talës, me pjesën e Bregdetit të lagunës Krunovain, me pjesën e Shëngjinit, Tiranës hedhur që japin një sharm të jashtëzakonshëm pjesëmarrjes në plazhet tona fantastike. Me krenëri e themi se Lezhëa është mbretëresha e gastronomisë shqiptare dhe më gjërë dhe në rajon. Ministrja Mirela Kumbaro dhe Frida Krifca e cilësuan Bregdetin e Lezhës si ndër më të mirët dhe punën e bashkisë si ndër më efikasët në përmirësimin e faktorëve që rrisin cilësinë e turizmit në vend. Se Lezhëa nuk është vetëm vendi që ju mirëpret sot, por është edhe vendi ku nga data 1 qershor deri në 6 qershor do zhvillohet një nga festivalet më të mëdha, më i madhi padyshim në rajon, por edhe një ndër më të mëdhenjt në Europë, Unum Festival, i cili ka dy gjëra shumë të rëndësishme. Promovon shumë fort turizmin e Shqipërisë, duke marrë Lezhën për pasaport, si një nga pasaportat më të mira turistike të Shqipërisë, por promovon shumë fort dhe mjedisin, mbrojtjen e mjedisit, edukatën për mjedisit. Dhe jo më kot kjo korespondon me një datë shumë të rëndësishme, që është 1 qershori, dita e fëmijëve, ditë pres cilës ne ndalojmë prodhimin, shitjen dhe importimin e qeseve plastike një përdorimshe në emër turizmit, në emër të fëmijëve dhe në emër të mjedisit. Menduam si do të bashkonim bashk hapjen e aktivitetit turistik, pra e sezonit turistik, po dhe me hapjen e sezonit turistik në fshat, i cili në fakt është 12 muaj të vitit, nuk ka të rreshtur, dhe sidomos në këtë qark, në qarkun e Lezhës, ku vjet çdo fundjavë për të shijuar një nga gastronomit më të mira të vendit tonë, dhe zgjedhja nuk është e pakët, është në det, është në mal, është në kodër, kështu që ku më mirë se Lezhëa mund të hapet sezoni turistik që bashkon detin edhe fshatin. Të pranishmit patën mundësinë të shijonin nga afër produktet e prezantuara në panajir, duke nisur nga prodhimet bio të restoranteve deri tek punimet artizanale, tradicionale e kulturore. Panajirët e tilla janë shumë të rëndësishëm, pavarësisht se Lezhëa bën shumë panajire, sepse bën 3-4 vit. E kemi bërë edhe një panajir para 2 muajsh jashtë Lezhës në Kosovë, tregun kosovar. Tilla panajire i duan biznesit goxha, sepse të shtyjnë dhe jetë sish për para, të shtyjnë një ojsh tregun, dhe tregu i klienteles ofrohet sa më afër me pjesën e hotelerisë, restoranteve, agriturizmeve, zonës, turizmit religjioz dhe disa prodhime artizanale që Lezhëa ka. Panajiret e tilla janë shumë të rëndësishme sepse njeh me klientët produktin që ne ofrojmë dhe të mirë që ne ofrojmë për të gjithë pushuesit. Jo edhe për pushuesit nga jashtë, por edhe pushtuesit që janë të brendshëm Shqipërisë. Gastronomia dhe shijimi i produkteve bio të zonës ishte përmbyllja e aktivitetit për të ftuarit.